Gjyqtarët e prokurorëve të cilës krahas detyrës do të merren dhe me media duhet të trajtohen në këtë fushë. Ky është mendimi i dy ekspertëve të cilët janë përzgjedhur nga Këshilli i Evropës për të trajnuar gjyqtarët dhe prokurorët shqiptarë në marrëdhëniet e tyre me mediat, sektor ky që pëson ndryshime me reformën në drejtësi. Mendoj që kjo është një amendament, është një ndryshim i mirë, është një ndryshim i cili ndjek praktikat më të mira në pjesën më të madhe të vendeve europiane. Megjithatë, caktimi i një zëdhënësi për shtypin ndërmjet gjyqtarëve është diçka e cila nuk duhet merret si e izoluar më vete, por është një proces i cili duhet shoqërohet me trajnime dhe me burimet e nevojshme. Në bashkëbisedimet me gjyqtarët dhe prokurorët shqiptar, ekspertët kanë sillë dhe provojnë nga vendet e tyre, ku kjo mënyrë të paktën në Austri ka vite që aplikohet, ndërsa në Belgjik pas ngjarjeve të fundit terroriste. Yes, it was also a very difficult problem in Belgium and for the prosecution. Zyra ime, zyra që drejtoj unë, ka qenë përgjegjëse për sa i përket informimit dhe për sa i përket komunikimit me median, veçanërisht pas sulmeve në Belgjik. Në kuadër të kësaj marrëdhënie ne kemi caktuar tre magjistratë të cilët do duhej që të ishin në punë gjatë gjithë kohës për të dhënë informacionin e nevojshëm për gazetarët. Dhe keni parasysh që ishte një punë e vështirë sepse duhet përzgjidhej se çfarë lloj informacioni të jepë gazetarëve, çfarë lloj informacioni të mos u jepej. Reforma në drejtësi ka prekur dhe këto element ku ndryshe nga më parë, çdo gjykatë dhe çdo prokurori duhet të caktojë një gjyqtar apo prokuror për të koordinuar me mediat.